të bë kur shikoj këtë rezultat, këtë humbje të thellë të Kroacisë, them kur Shqipëria kur më bëre shumë mirë. Kur më bëre pyetjen që si do shkojmë në ndeshjen tjetër, pra me çfarë morali më shu, imagjino çfarë do të bëj Kroacia mbas kësaj ndeshje, pra Kroacia s'do të vi fare në ndeshje me ne. Kështu që futbolli kështu është, ata janë lojtarë profesionistë, e vuaj rezultatin mbas ndeshjes, nuk diskutohet, por futbolli është e ardhmja, çfarë do bësh në të ardhmen dhe ndeshja e radhës mund të rikuperoj atë që ti ke dëmtuar në një javë më parë. Dhe ne shkojmë me Kroacinë. Kroacia nuk është se luajti keq, pra luajti shumë mirë, bëri atë lojën e vet, atë filozofinë e vet të lojës, duke qenë duke vrapuar shumë, duke sakrifikuar shumë, duke pritur momentin e saj, por Spanja nuk i la asnjë shans. Spanja ishte shumë e vrrullshme, shumë kreative, ishte shumë perfekte në këtë ndeshje dhe e bëri që ta zgjidhte ndeshjen që në pjesën e parë. Pra fati keq i Kroacisë që gjeti një përliq ky rezultat. Po, atë që skuadrën e Kroacisë me ato emra që ka, mendoj që është pak i ekzagjeruar ky. Është i ekzagjeruar ky rezultat, por kjo nuk është për jo merit të Kroacisë. Pra është për merit të Spanjës. Pra Spanja është një tjetër nivel, Spanja është një tjetër skuadër që bën një seri ndeshje shumë të mira, por herëherë shfaq një oscilacion që i vjen në ndeshjet që janë me kualifikim. Dhe atëherë ka çuduar, jo shumë shpesh, por ka çuduar. Dhe kjo është ajo ndoshta që përqendrimi në ndeshjet decisive që i mungon kësaj skuadre. Kjo vjen falë eksperiencës, është një skuadër gjithmonë me lojtarë me element të rinj dhe duhet ta shohim. Duke parë këto dy skuadra, Spanjën dhe Kroacinë, besoj se ke një fizionomi tashmë për kundërshtarin. Nuk e vun asnjë ndryshim, jo ne, po e gjithë bota që tha që ky është grupi i ferrit. Pra, grupi ku qëlloi Shqipëria ishte grupi me skuadrat më të forta. Pra, janë skuadra që nuk të falin, janë skuadra që janë gjithmonë strikte në atë që bëjnë. Pra, ti mund të kesh shanset e tua në ndeshje, por po që janë ata mirë, ti nuk i ke këto shanse. Menduam që sot i kishim të shanse sepse ata gabuan dhe ne mund të shfrytëzoshim, por ja që futbolli ata u rikthyen shumë shpejt në lojë dhe hyn atë ritmin që na dominuan. Në ditën e sotme mendoj, unë të paktën personalisht, mendoj se fitore më të thjeshtë sot e mori Zvicra e Xhakës. Jo, pjesa e dytë u ndeshja vajti 2-1 dhe pastaj pati disa momente shumë të mira për Hungarinë, por në fund fare pati atë, siç thamë që edhe ne mund të rrezikoshim në fund, ata e bën këtë gjë, rrezikuan në fund për të shkuar te barazimi, por e psuan dhe kjo është futboll. Mirë, në pritje të konferencës për shtyp, për të marrë një pjesë pra nga ajo konferencë, çfarë do të thojë pra Silvinho, le të ndiejmë një spot të shkurtër publicitar për të rikthyer në pjesën e fundit.